kurse për sa i përket historisë së dashurisë time me Ana Lucia në shiçikë veçantë, edhe për faktin që kjo vjen nga një shtet shumë i largët, në cilin ka jetuar gjithë jetën praktikisht, e abandonon në një moment për të ardhur në Shqipëri, në një vend që ndoshta e vetmja gjë që dinte për momentin është që kryeqyteti i Shqipërisë është Tirana. Asgjë më shumë. Vetëm kaq dinte për Shqipërinë. Momentin që kjo ka marrë vesh unë jam shqiptar. Term gjeografik. Po, më tha që kryeqyteti i Shqipërisë është Tirana. Këtë kam studiuar në gjeografi, kur kam qenë në shkollë dhe këtë dinte për momentin. Nuk dinte vendolljen eksakte, e di që është në Europë, tham, po eksaktësisht nuk e di. Po atë asatë namin e keq që jo, kishim kështu në mënyrë të padrejtë në botë. Po do flas edhe pak për namin e keq, sepse është një diçka tepër specifike. Okay. Që gjithmonë na ndjek ne shqiptarve, të suksesshëm apo të pasuksesshëm që jemi në botë, gjithmonë na ndjek. Është një diçka e vërtetë, do të shpresoj që herat avon të shuhet.